se vinin debatin jeta në komun, sonë të jemi në Gjakovë, më saksisht në shpinë e kulturës në qendër Gjakovës dhe me neve është kryetari komunës Gjakovës nga Garate Akës, Pal Lekaj. Gjithashtu, me ne janë opozitarët, qytetarët dhe komunalit që kanë ardhë me marë pjesë në debat dhe para se t'ja japim fjallën, të shohim njëherë që ka i ka premtu Pal Lekaj, qytetarëve të vetë para 2 vjetë e gjysë gjatë fushatës zgjedhore në fund 2009-ës, kur i kërkoj votat e qytetarëve. Ta ndjekim. Pa i përket për kushtimit konkret të qeverisë së re në të gjitha sektoret socioekonomik, ne do të prioritet do të japim zhvillimit ekonomik qëndrushëm lokal, ku këtu kemi parapar mbështetje për ndërmarrje të vogla dhe të mesme, bujësi dhe zhvillim rural, shëndetësi, arsim, kulturë, rini, teknologji informative, reforma administrative, sport, rekreacion, infrastruktur, planifikim hapsinor, ambient, turizm dhe grupët veçanta. Nëse vizioni im nga keqe e thash mund të fokusohet më shumë subvencione, shërbime më të mira për gjithë qytetarët në çdo cept komunës, shërbime më të shpejta, më shumë ujë dhe ngrohje, më shumë komunikim me qytetarët, zhvillimi qëndrushëm ekonomik dhe vendet të reja të punës, më shumë ndërmarrje të vogla dhe të mesme, më shumë financa për bizneset fillestare, më shumë ajër dhe lumej të pastër, më shumë partneritet publiko-privat, më shumë transparencë dhe përqeverisje elektronike, më shumë promovim të Gjakovës me vlerat saja, më shumë artë dhe kulturë, më shumë marketing, më shumë shkolla, shkurtim shpenzimesh, më shumë siguri dhe aja që në fund, jo që por do të vazhdojmë punën, sepse dihet që infrastruktura është kryer dikun 90% në komunën tonë, prandaj ne jemi në gjendje shumë më të mirë që para 2 vitëve dhe prioritet do t'i japim krijimit apo regjenerimit të vendeve të reja të punës. Ne do të formojmë një fond komunal prej 2 milion euro, sepse sistemi bankar këtu për ndërmarjet e vogla që janë fillestare nuk garanton askush, prandaj ne do të jemi garantues dhe kështu që mendoj dikun deri në 6000 ndërmarrje të vogla dhe të mesme do të jenë në Gjakovë. Prandaj gjithashtu ekonominë familjare do të ndahet një buxhet prej 200000 euro në vitin e parë dhe dihet që në Kosovë janë të regjistruar vetëm 3 ekonomi familjare dhe gjithë tjerat janë në ilegalisht pothuaj, ne do të formojmë një grup koordinuese që ti identifikon, sepse vetëm në Gjakovë shifet që dikun prej nimi ekonomive familjare që nuk janë të regjistruara dhe ne do të ndimojmë me mbështetje, me regjistrim tyne dhe çdo ekonomi familjare do të ketë një të punësuar. Faleminderit. Shikus të nderum, me gjithë këto premtime, po më duke që ka me sjenë emisioni gjatë. Qa po thuni, a keni rana se në pishman me gjithë këtë eufori që e patë të bu para 2 vjetë e gjysë? Spar ju falemderoj që jeni të interesuar që të ndjekni përse afrëmi zhvillimet në për komuna e sidomos në Gjakovë, jo që unë jam pënduar për premtimet, por unë mendoj bashkë me qytetarët kemë realizuar shumicën prej këtyre premtime. Shumë bre diçka? Dhe unë e kom thonë dhe prapë insistoj që asë njëherë një jetën time, por asë kë qeverisja lokale nuk ka dalë mashtruse para premtimeve që i kemi dhonë. Oshtë mandati im i dytë, por unë mendoj që në kadrët kësaj kemi hasur në sfida që mënyrë graduale ne do t'i zhvillojmë. Qka kam po monitorusit e GOP-it edhe të birnit, kër kanë qenë teren dhe i kanë matë se dherë në qëfar përqindje, Pal Lekaj i ka realizu këto premtime. Të shohim që kanë gjetë ata. Përshëndetje shikues të nderuar. Kemi ardhur në Gjakovë për me pas se sa i ka realizuar premtimet kryetari i komunës së Gjakovës Pal Lekaj. Gjithashtu do të shohim se me çfarë probleme sot ballafaqohet komuna e Gjakovës.
Jemi në qarshin e vjetër në Gjakov. Kryetari i komunës së Gjakovës, Pal Lekaj, gjatë fushatës parazgjedhore, kishte premtuar se do të bëjë rivitalizimin e qarshisë së vjetër. Mirë po, nga ajo që shohim këtu, ende asgjë nuk është investuar. Zeja jonë quhet Saraç. Ne jemi tashim dorë i tre foqeve vezmas brezit. Këtë zeja ka punuar gjyshi, baba, agja, tash e punoj une. Mirë po, të marrë parasysh se para luftës ka qenë një ndryshim shumë i madhë krahasim me tashtë. Kjo qashi e vjetër, para luftës ka e jenë përdojë të gjitha punut, të gjitha zanate. Kuset mas luftës jenë rohë. Por, komuna, si komun, nuk në ka investu ku gjo lidhe me këto për dojtën e qashis vjetër për me zilu zejen. Komuna veç e ka bo një ndërtim rrugën, mirë po aja apet është damtu, flitet se shkapëshohem në për shtyp që do t'ipët i donacion për më rregullu qarshia. I shala është ashtu, për ndryshe, shikoni, dyqanet jenë afer 65-60% e qarshisë është të bjullë, për shkak se nuk ka punë. Jemi këtu në lumin Krena të komunës së Gjakovës. Kryetari i komunës së Gjakovës kishte premtuar ndërtimin e shtratit të lumit Krena. Mirë po, nga ajo që shohim këtu, ende nuk ka filluar diçka. Kryetari i komunës kishte premtuar gjithashtu ndërtimin e shtratit të lumit Lukas. Mirë po, sikurse në këtë lum, edhe në lumin Lukas ende nuk ka filluar asgjë. Bashkë e kam shpinë më afër këtu në të lumit Krena. Një pjesë e saj është ndërtuar, por kjo pjesë këtu prej ujës dhe e zgjedhura të Aliçit dhe Matutit është shumë e pandërtuar, mlidhet bërllog. Ne si qytetar i bëjmë apel qeverisë komunale, sigurisht edhe kujtohet Gjakovës, që kanë kujdes pak e sta rregullojnë këtë shtrat. Për shtratin e lumit Lukac nuk ka filluar, domethënë ndërtimi. Kurse për lumin Krena në Ministrinë e Ambientit tani është në procesin e tenderimit. A ka fillu diçka me ndërtimin? Po nuk ka fillu ende. Jemi këtu në fshatin Osek, Hile të komunës së Gjakovës. Sipas banorëve këtu, kryetari i komunës së Gjakovës, Pal Lekaj, kishte premtuar ndërtimin e rrugëve, ndriçimin e rrugëve, ndërtimin e ujësjellësit e gjithashtu ndërtimin e shkollës. Mirë po, sipas banorëve këtu prap, ende asgjë nuk ka lëvizur. Situata vazhdon të jetë e rëndë. Ja mund ta shikon edhe kryetari i komunës gjendjen e fshatit ton, e gjithë fshati mungesë të kontinjerave e hudhin bërllogin pranë lumit këtu. A ka probleme tjera Oseku? Oseku ka shumë probleme. Cilat? Si problemi i parë ke ky bërlloki, edhe i dyti është që kryetari i komunës na ka premtuar shumë çka dhe nuk i ka bërë. Për shembull ka premtuar që lagjës më anal që është fshatit atje që do t'ja bi ujt, edhe nuk ka marr asnjë mos për me pru ujin në atë lagje. Problemin me shkollë Paleka e komunja ka ndar 250.000 euro për me ndërtu shkollën, ka premtuar që muajin shtator do të ndërtohet shkolla dhe do të fillon mësimi. Se shkolla ka premtuar me herët, po do të fillon në muajin shtator që muaj që kaloi. Por ajo nuk është bërë dhe nuk është realizu. Shkolla është ndërtim e sipër, po nuk është puna si është premtuar. Nuk është shkrye puna? Jo, nuk është shkrye. Ku shkojnë nxënësat sot shkollë? Nxënësat shkojnë në shkollën lartë, është lartë fshatit atje, në periferi të fshatrit. Gjendja e rrugës është shumë e keqe. Besëm që fëmijat e klasës parë nuk mund t'i ngrejnë për loqet asë këpucat e tyre, që çfarë loqe në gjitet në këpucat e tyre. Gjysa fshatit ka ujë, gjysa nuk ka ujësjellës. Edhe ajo pjesë si ka, nuk ka ujë, kjaftushëm. Me qka furnizoni ujë? Na furnizoni me që t'bunonë që e kuki. A është ujtë pijes ta? A është pijes, po nuk o bashkë qaqë. A ka premtu kryetari që ka me... Ka premtu kryetari se ka me bon, po kryetari ka bo bol për fatë të si. Ka bo bol. U sjellë si një vë sjellë ka po halë. Ka me bon halë. Po. Në më honë, e kryetari maj mi si e gjithë në Kosovë, orë ajë.
Kjo është lagja Mulla Jusuf në Gjakov, në të cilin lagje ka filluar ndërtimi i një përmendoreje për dëshmojnë Agën Rama. Vendimi i komunës për ndërtimin e përmendores ka ngritur paknaqësi dhe tensione për banorët e bashkësisë së dytë kësaj lagjeje, të cilët në vitin 2008 kishin bërë kërkesë në kuvendin komunal për ndërtimin e një pllake përkujtimore pikërisht në këtë vend për rreth 130 martirë dhe dëshmorë të kësaj lagje. Banorët e lagjes kanë bërë edhe një peticion prej rreth 209 shkrimeve dhe janë të vendosur kundër vendimit të kryetarit për ndërtimin e kësaj përmendoreje. Shumë qashti mi përgjigj, isha njës prej fundit. Qysh ki menu që mundësh me ndërtu një përmendore me një vend ku qytetarë ta kanë kërku përmendoren për 130 dëshmorët e qasaj lagje, ti ki ardhe ke pru dëshmorin prej krejt një vendi tjetër, jo që është për me nënçmu emrin Agën Ramës, po e ki nëmvlerësu edhe nënçmu kërkesën e qytetarëve qasaj lagje. Sa i përket kësaj çështje që është mjaft e ndihshme dhe unë e kom thonë dhe prapë tham, herojt e kombit, dëshmorët e kombit, martirët e kombit e kanë vendin çdo hapësirë të trojeve shqiptare. Prandaj është për të ardhur keq, pse kjo është politizuar, ai është quajt sheshi i epopesë së kushares, kryetari ka të drejtë që t'i jep urnes drejtorisë së urbanizmit. Urnes. Që t'jep urnes dhe të sugjeroj. Kryetari duhet me ndihmu pak qytetarët e vet. A duhet? Jo vetëm me dhon urnesa. Jeta më vjen shumë keq. Un jam i vendosur. Është për me të ardhë keq. Edhe për mua heroi i kombit Agën Rama, komandanti i brigadës e ka vendin jo vetëm në Mullaj Jusuf, po edhe këta, edhe këta e kanë. Jo se emna të këtyre si kishit në fillim. Unë mendoj që në këtë çështje unë nuk duhe fare. Jo shumë mirë, po pse ki marë vendimin pa i pyt edhe qytetarë? Ligjin mbi qeverisin lokale e sakson, mjaft mirë rrugën e marë se vendimin. Jo me injoru, të lutëm, mos jep kësi orientimi bisedës, dhe une fare ma nuk diskutoj, sepse me vje keq prej familjes ndërume dhe prej gjitha familje që jam kone. Edhe pjesë e luftës, prandaj askush nuk ka të drejt që muhet të më tregoj që është mirë e keqë në këtë drejtim. Se këta qytetarë na kanë kontaktu. Agën Rama, po e thamë dhe gjithë dëshmorët tjetë. Jo gjithë, s'pja përmene emrin asë njëni tjetër. Jo, jo, e kanë përmene përmeni do emna tjetë. Gjithë dëshmorët tjetë. Gjithë dëshmorët jeta, vetëm një për thamë, jam konë pjesë e luftës, edhe për asë një minutë. E pëse vësja kërëramën ki doshtë një asitë? Jo, e të lutëm, ne kemi marrë edhe një vendim për shtegun e lirisë, ku do t'jenë gjithë dëshmorët, martirët, jo vetëm luftës fundit, por gjithë. Përmeni janë a njëri tani. Përmet Vula, do thotë, Yllë Morina, mos t'i ju se i dije shumë dëshmorët që jam konë pjesë të tyne. Për fund, qka pithuni që aty në qytetarëve? Une ju thamë qytetarëve, që kryetari Gjakovës asë njëherë, jo që banë dalimin dëshmorë dhe në martirë, por asë një sakrifit të familjarëve që e kanë bërë. Qka ka mundu me atë përmendore? Me atë përmendore do të ngritet, me 14 qëshorë do të vëhet, do të zbulohet. Cile e mërë do të shkruan atë? Agën Rama, sheshi epopeja kushares. Tjetër? Prandaj, edhe në pjesën... Dëmëtoni 130 dëshmorë qasaj, s'ka mu përmena? Edhe në pjesën tjetër, ju komblon vendin... Dëshmorë dhe martirë. Që gjithë dëshmorët e martirët kombit, të asoj pjesë do të zhvillen... Ju komblon vendin po, më interesën, emni kujt ka me shkrujt në fund? Agën Rama... Veç Agën Rama. Ju emni tjerëve? Jo. E ki pru njerën... Qka keni me bo me paknasin e qytetarve që i kanë fmite vetë që aty jënë sakrifiku? Zdënim ja përmen emnin që aty në qasaj lojtë? Ne po, por është hapsira tjetër, dy hapsira tjera që ne do të i vendosim dhe për mu i ruj me epitetin më klarë dëshmorët dhe martirët e kombit. Që kjo ka me qenë veç Agën Ramës? Po, sheshi po dhe pjesa tjetër do tjetë edhe gjithë dëshmorët dhe martirët. Njëjtën pjesë. Ju kom thonë në atë moment që qytetarët vendosin, unë jam i vendosin që nesrit mjë afilu. Ata kanë vendosin, nuk kanë vendosin cëdhen pjesë. Dhe prandaj ne jemi në diskutim, unë nuk kom...
për dëshmort e qasaj lagje. Çdo kërkesë kom shqyrtu, komisione për emërime është formuar me vendim të kuvendit komunal. E ne komision nuk ka shkuar. Po e ki vendosë që shkidar jo, të vetë. Nuk ka shku, këtu janë edhe kryetari komisioni që e ka thonë vërtetën. I partisë tonë, da? Jo, i AKR-s, doktor Mahmut Lila, që asë njëherë nuk ka shku kërkesa. A është nëjë qytetar këtu? Po. A e kina qytetar Gjakovës që pajtohet me ty, që mës mja shkrujt emnin asë një dëshmori edhe martiri? 90% qytetarve pajtohen. E këta ne jemi në demokraci dhe shumica vendos. Shumica? Po. Në fund ju keni vendos. Po. E nëse këhile, apo në kalzoni, ishte kjo fshati ku tha që keni premtu me bodhe shkollën? Vetë mu më vje keqë për adjaloshin e ri që nuk e tha atë që është bo. Nëse këhile, është bo ndër investimet mas shumëti. Nuk ka hapsirë, është bo kanalizimi, rruga, ndryqimi, shkolla. Do të përfundoj në shtatorë, do të përfundoj në shtatë si vjetë. E ki premtu vitin e kalumë? Jo, unë nuk kom premtu. Vitin e kalumë kom premtu që do të filloj. Dhe gjithë në ndërtimi e gërë është bo, tash është renovimi duke u zhvilluar dhe në shtator në dzancit do t'yn. Për atë rrugën që e sa... E gjitha tjetër e ujësielësit kur dhe t'kryt? Gjitha, ka kapacitete, ju e dini që menagjimi i ujtë pijes, nuk më varët për i komunës, është kompani rajonale që qeveriset nga qeveria dhe komuna, edhe pse ne kemi investuar mjaft, por mendoj që e tha krejta që duhet me thonë, qytetarin bram. Veç e keni premtu, atëherë s'thëshë që është kompetencë rajonale. Komplet, kom realizua edhe ma tepër 100% në fshatin ose kjo. Gjysën e ujësielësit s'është realizua? Ajo është që nuk kanë kapacitetet, jo që nuk janë investu. Nuk ka kapacitetet mjaftushme, ju e dinin Prishtinë në ujë. Një pjesë e fshatit. Po pse s'thëshë të premtime, s'ka kapacitetet, më s'pritni që bëjë. Por unë nuk e kom kry mandatin. Dhe prandaj, po që shkime gjithë kapacitetet dhe i më fund mandatit? Po, se duhet me pompa shtyse që i rrisin kapacitetet. Apo tu që dhe i më fund mandatit, ka me pas krejtoj atje? Po, ata që e kom premtu. Po, e kom premtu edhe e kom bërë. Vim në apet, këshur mësë... Jeta nuk i frigon askuj, sepse besoj në punën time. Mirë, hati përshkojmë pak me këshur ato fotografi që ja kemi dhonë shansën gjdo kryetarit komunave. Në Kosovë me izgjedh tri sukseset veta dhe tri dështime apo ngecje dhe Paleka i ka zgjedh këto. Përshkojmë me fotografine, par në tregoni se qka është kjo, pse konsiderojnë sukses, ku është kjo? Vetëm kjo rrugë është Rakovinë Krelan, që mendoj është ndër... ndër rrugët ma me vështërsi që është krye dhe që ajë fshat ka qeni izoluar dhe ne premtimin që e kemi dhonë e kemi realizuar. Mund të numëroj me vjetra projektet e infrastrukturës në përfshatra. Njëni për vjetrave është edhe kjo, qka kjo? Kjo është ambulanca Emin Duraku në qytet dhe ju kom premtu dhe është realizuar që ka kushte mjaftë të mira dhe unë mendoj që në këtë drejtim kemi bërë më të mirën të mundshme. Gjithë rjeti i ambulancave shëndetësore është i renovuar, është i ndërtuar dhe janë me standarte evropiane që asë shtetit në rajon nuk e kanë hapsiren saj përket të largësis se kontaktit par pacientit me mjekun. Suksesi 2 që i keni zgjedhë, është kjo fotografi? Mirëqenia sociale, ne kemi ndaje gjatë ti mandati 28 banesa dhe 75 tjera janë që shfrydzohen që janë banesa komunale, që janë të liruar, janë në kryer në këtë mandat, dhe thot 128 banesa që i shfrydzohen socialet, dhe thot familjet me nevoja sociale. Aja që mund të them, ne kemi subvencionuar përmi 3.000 familje me donacione që unë nuk duat i përmendi, ko paskoshme në prakt festav, por edhe kur ishte tani që patëm vështërsi me treshurat e borës, unë kom da një 10.000 erë që i kom investuar dhe mendoj që asë një familje saj përket të ushqimit nuk ka pas të lashe. Dhe në këtë drejtim ne kemi bërë mjaft, po ashtu në shëndetësie mbi 150 pacientë kanë marë vlerën prej 500, 300 dhe 1.000 euro, që në vazhdimësi ju kemi ndimuar. Po shkojmë të fotografia tret. Fotografia tret e suksesit që keni zgjedhë, një lekaj, është që kjo. Qëka është kjo? Kjo është rrugat e spitali, që mendoj është ndër standartet që mund e dinë dhe qytetarët, është në rajon nuk e kësi, dhe unë kom
premtuar që Gjakova kështu do duket në fund mandatit tim, sepse ne jemi afër gjitha renovimet dhe shtruarjes dhe lagjeve që do të marrin formën kësisoj. Mendoj që është për të ardhur mirë kur e shef një standard në Gjakovë që qytetarët e kanë pranuar, është ndjerësa e tyne, por ne po e bëjmë atë më të mirën të mundshme që paranë publike ta shfrytëzojmë me kujdes dhe t'ja u kthejmë qytetarëve. Po shkojmë te ajo që e kemi quajtur ngjecje, ju për dallim prej disa kryetarëve të tjerë që kanë thonë s'kena hiç ngjecje, ju keni vendosur me i zgjedh, megjithatë jeni bofer, edhe e keni pranuar që i keni edhe 3 ngjecje. Kallëzom, çka është kjo fotografi dhe pse e keni zgjedhur? Kjo fotografi është sepse mjaft e kom thonë edhe në mandatin e parë edhe në dytë, për mu mjaft sfiduese është regjenerimi i vendeve të reja të punës. Ne jo pse kemi nejt duar kryq, sepse është një trend pozitiv këtë vit, por mendoj që ajo shifër që është dhënë gjatë fushatës nuk ka qenë reale, unë kërkoj falje para gjithë qytetarëve dhe mendoj që ne do të realizojmë, por jo atë shifër, sepse ka vështërsi, janë vështërsitë ekonomike, janë gjitha ajo situata politike dhe unë nuk kam mundur shumë po më intereson mirë që pe pranoni, veç çysh keni menuar që 6000 dhe 7000 veta muin me him punat po, atë. Po, keni thonë? Po, unë kam menduar që procesi privatizimit do të përshpejtohet, që nuk më varet prej komunës dhe unë kam pas një shifër. Për shpejtuar privatizim i morën kanë 100-200 punëtorë, po, kur 6000 7000 me të parën si 100 punëtorë, janë 57 ndërmarrje. Ka 100 punëtor, bëjnë 5700 punëtor. Kur s'ka mujt për një herë të 57? Prandaj, po, mirë po, unë kom marë premtimin, para prakisht, nga Dino Hasanaj, që procesi privatizimit do të përshpejtohet. Ajtë, a rajt ti ki rajt jetë, po që shtë vim vjenë? Jo, rajt njo, por jeta në besoni që o konë shifër reale për që të ndodhë kjo. Mirë po, nëse krasojmë këtë vit, ne kemi të punësuar në gjitha ndërmarjet publike, dhe ndërmarjet private që punojnë në disa ferma, dikun 50 që janë, dhe në disa qendra tregtare, dikun vetëm prej një vit e gjysëm janë 980 punësuar tri, vende të reja të punës. Pra ndaj, është një trend pozitiv, por nuk është... Ajo krejtën ka tu në tokës, o? Jo, lutem, vetëm një po e tham e din qytetarët dhe po e tham asë njëherë nuk më shkon në ndërmend, unë jam qytetar i komunës e Gjakovës, i qytetit dhe i fshatrav. Dhe për bindjen time nuk ka dalime dhe mund vje shumë keq kur kjo përdoret. Nëse kena argumente, përdoret. Përshkojmë të fotografia 2 që i kësë gjithë vetë singecje, këshim shku ma shpejt, fotografia 2 vetë pranove dhe në reportajë u kalzu që ashtia. Po, ju e dini që realisht jam në përputhje me atë që e thojnë qytetarët. Është e vërtet që qashia e madhe, e vjetër, është ruajt bërthoma, është investuar, sepse ju nëse vështroni gjatë luftës... Mirë, po keni dështu për subvencionim, apo? Po, tërë, nuk kom dështuar në subvencionim, se tani për e bisedojmë, me 10 qëshorë do të filloj, janë da 1 milion euro, dhe unë pjuftoj që në ditën... E kush i ka da 10 milion euro? 1 milion euro, kërkoj falë, 1 milion euro, komuna, bashkë me kompanime, kekut, hidrosistemit... Që 2 vjetë i gjithë, që ta që i gjitha? Po, më falë. Vetëm këta e kom bo si desert për pambarsin e Shqipëris 100 vjetorin dhe bashkë juftoj që ta... U desht me orë 100 vjetori për nërë të qarshis dyqaneve me marë dishkat. Mos kishë që 100 vjetori, ta këshin huq. Prape këshin marë, por ka koincidue. Ka koincidue me 100 vjetorin dhe mund vje mirë që do ta kemë një dorat. Mirë, sa pare kanë mi marë se cili dyqan gjitë për shemë? Një infrastrukturë unë me ndova. Dhe unë jam në diskutim me disa kompanit në dhaa. Kjo së është subvencion, pra? Jo, më falë, unë po e thamë në infrastrukturë, por e kemi edhe programin e CDF-i që kanë përfituar, edhe nga USAID-i që kanë përfituar, dhe unë me mund të e thojnë edhe qytetarët, ne nuk kemi nejtë duar kryt që mos ju ndimojmë. Por, ajo që mund them që të dalmi të biznesi që kom premtuar dikun 6000, tani janë të registruar në komunë 4980.
dhe jemi... Kanë qenë edhe përkohet, jo, para mandatit. 345 kanë qenë të regjistruara. E din krejt edhe prandaj po unë ja kom arrit dhe në fund do del shifra 6. Qështë del edhe dështimi sukses diqysh? Jo, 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 mirë po qytetarët e din se më të vërtet po jam i përkushtuar. Po shkojmë te fotografia e tretë që keni zgjedh vetë, kjo është privatizimi, apo? Po. E folën për privatizimin, dinoa sona i kofohet, si pasaj. Jo, komuna nuk ka, seriosisht ju e dini. Pa i pse ki premtuve? Jo, unë kom premtuar. Që ta është po ta pranoj, po? Jo, jo. Atëherë thëjshë fjallë të mdoja. Po, unë ju besoj njerëzve, sepse nisem nga vetja. Pra ndaj, nese njerëzit dështojnë atërë, vje shumë ketë. Po, dhe votuzit kanë besu ty, ti ki besu dikujt, edhe jo kom kryer votë të ngullën, në fund. Vëtëm një për thamë, nese dalë, edhe 10 herë në zgjedhje, unë prap kom i fitu votat, se e din qytetarët. Shka e din? Që punoj për ta. Si ty të thojnë ti beson fjallë të tjere. Asë njerë si të mashtruar. Po shkojmë edhe na ju kemi zgjedh, qështu si ju që ja keni zgjedh vetit, edhe na ju kemi zgjedh 3 suksese dhe 3 dështime. Po fillojmë prej suksesit par, e keni premtu kanalizimin fshatin Lugbunar, edhe e keni realizu. Na kemi qef shumë e ta përmend, edhe kurse bën, po edhe kur e bën, që e ki realizu këtë premtim. Po, vetëm jo ky, mund t'i numroj dhe x fshatra po, që më realizu. Po, mirë që na, lena neve, t'i kina zgjellë shtu. E dyta që e ki realizu është ndërtimi i rjetit të ngrohtores në tërë blokun e ri, është premtu që keni me ndërtu rjetin e ngrojes dhe gjatë mandat, këti mandati e keni realizu rëtë 80-90% të premtimit deri në këtë vit. Edhe suksesi i tretë që kemi zgjedhë dhe i fundit është formimi i një zyre të posaçme për intensifikimin e zhvillimit ekonomik, është formu një farë komiteti i zhvillimit ekonomik dhe drejtoria e zhvillimit ekonomik, që shumica e komunave nuk e kanë, ju e keni premtu themelimin e këti departamenti, dhe mirë po, me gjithate edhe pse gjendja ekonomike në komunën e Gjakovës, duhet me thonë vazhdan me qenë shumë e rëndë që kjo zyre është formu. Po shkojmë te ate që i kemi konsideru ne ngesje. Tri ngesjet e Palekës konsiderojmë që janë mas pari, mos ndërtimi i një impianti për ujra të zeza në Gjakovë. Është premtu që do të eliminohen rjedhat e ujrave të zeza vende pa vend. Realisht tani është duke u ndërtu një në fshatin Skivjan, mirë po kjo është donacion i BE-s, jo nga komuna. Me gjithatë, janë edhe disa bisedime duke ndodhë me SDS-ën, që mund të ndodhë që Gjakova përfiton për tyne, po momentalisht që kjo nuk o realizu, kanalizimi vazhdon me rjedhë në Gjakovë. I dyti dështim konsiderojnë tjetë mos asfaltimi i rrugës Krelan-Shqiponj. Edhe pse kryetari ka premtu, kjo rrugë është gjatë 4.5 km, është në gjendje të rëndë, deri në qatë mos që edhe vetë kryetari ka me gjatë dimrit, që aty në borë, edhe është dashtë me ardhë kryetarin me nxerë një makinë tjetër ma e madhe. E kjo rrugë është ka qenë premtim. E treta, që nuk përna përshtatët fort me fotografin që e kalëzut ju për urbanizëm edhe ndërtime, e keni një kritik të madhe që keni lanë ndërtimet pa lejën Shkukës në vendin ku qmohet që tjetë vendi rekomandum për të smurë, për shkak të ajrit shumë të pastër, për shkak të ambientit fenomenal që është për shëtitje, mirë po është u shëndru në një lloj gjungle, sepse aty jënë tu u leju një numër i madh i restoraneve të cilat nuk e kanë lejen e komunës, po vazhdojnë me funksionu. Unë i përqëtoj du me diskutu gjatë se e kalzova. Lejen nuk i këdhonë, veç me shku drejka dorë, ka që aty e një të shku me hongër. Me këto për inkurajani. Vetëm një saj përket Shkukës, ju e dini që menaxhohet nga Agjencioni Kosovar i Pyjevt, dhe në këtë drejtim ne atë që kom dashtë për me ndalu këtë trend të ndërtimit të egër të quaj, jo ajo nuk po pajtoj si gjungull, sepse është vend shumë atraktiv për vizitorët, dhe ne kemi shpallë si pejsazh që tani e menaxhon komuna. Nëse ju... Por, zotin, po, edhe qëto restorani i menaxhon ju? Po, jo, i menaxhon hapsiren, të lutëm me restorane... Jeni të i dhonë hapsin këtë në me ndërtu? Janë vetëm 3 restorane... Që i ndërtu në qëtë mandat, që i ka dhonë, e kemi edhe njerin këtu të opozitës që e ka pas, i PDK-s, është kryetari i Degës, që e ka shfrytzue. Se e kilon? Dhe ajo që o kon jeta... Me jam shilgojnë atë qysh? Jo jeta, vetëm një për të thamë. Ade? Agencioni Kosovar i Pyjevë ka vendosë për me avdhon në shfrytzim dhe
para mendoni, unë e kom thonë publikisht dhe po e thamë, edhe ja u ka krijuar standardet e ndërtimit. Dhe unë e kom thirrë. A përmbush këta? Po, i kanë përmbush gjitha me insistimin e komunës që komuna i ka pasur në mbikëqyrje. A i kalojnë standard vjen... me prej druja? Jo, i kalojnë? Jo, jo, po nuk janë prej, nuk janë prej druj. Vet me sytë mi i kom po, janë prej druj për mu marru këtu. Unë nuk po duhe kërkan me mbrojt këtu, por është një vend atraktiv, po që gjithkun bot bëhen këtu. Po s'ka me med atraktiv, por nëse ne janë jeni dibindur prej menaxhimit që e ka marr komuna, mo nuk do të ketë ndërtime. Cilit menaxhim? Prej vitit e datës 9 dorë vitit të kaluar. Unë prej datës 9 dorë kom pas të ndërtu pale. Jo, nuk ka. Ka me ndodhë këto që jo bo pale? Do thotë këto janë në shfrytëzim dhe në shfrytëzim për koshën. I kanë për 5 vjet. Sepse agjencioni nuk jep më atje për duhet më njoft ligjin për me hyn. Mirë, hajde tash ti 5 vjet. Për 5 vjet. 5 vjet keni lën me u damtu shkukza. Nuk është damtu përkundrazi shkukza është bo atraktive për vizitorët dhe letëtoni qytetarët vet që është bo atraktive. A prandaj. Ata pilut statut me tre shplaka, a? Jo, vetëm një po tham. Ne po no rën shplaka, gjysa tjetër s'rën shplaka. Krejt, dikun, në mëngjes, i kije gjysën e Gjakoves që shkojnë po pinë kafe. Dhe ajo që mund të ankohen... Kafet i marin me vetit do për tëne. E marin një plinash, ani, e di për mirë. Piknik, mujnë edhe Evropa, mujnë edhe pa restorante. Vetëm një, ja, nuk mundet. Që nuk mundet. Nuk mundet. Pa kafe, nuk ban. Zban. Se duhet një komoditet të qytetarve. Jo, drujt jo. O shtrujt njërën matë mirë të mundshme. E thamë me përgjësi matë madhe. Por, ajo, nëse o krejt në regull, pëse se keni dhonë leje në atëherë? Kur, ne nuk kemi mujtë ne me dhonë leje, se kanë leje në për 5 vjetë. Onshë në komunë tonë, por agencioni i pyjeft i ka dhonë leje. Dhe ne vetëm i kemi kriju standartët të ndërtimit që mos ketë ndërtim të... Jo veçaq, po edhe keni shku pak ajo, me hongër, si komunalit e pishat, shkëni me hongër. Unë jam i lirë qytetarë, jam qytetarë. Po veç, me paret komunës, po e përkrahni ndërtimet. Pale. Vetëm një po tham, asnjëherë le del një qytetar që kryetari i komunës pa lekaj ka hongër dikun pa parë e jo pa parë, po pse i ose prej buxhetit komunal funë lirë. Unë vetëm një po tham. Ku te vendi që s'ka leje prej komunës me hongër drekat të komunës. Frytëzimit e ka lejen edhe ne jeta prap po insistoj. Unë ndihem krenar që shkukza u shtrujt ashtu. Nuk ndihem mirë sepse s'kemi mujt mi u krijuar. Po po krej që është rujt. Qura, unë po e tham që është rujt. Po. Është rujt edhe. Po të tjerë që po thojnë që po prishë. Është rujt shumë mirë. Por ajo që mbetet mua është që ne të kujdesim tani të krijojmë kushte për kemësori. Për qytetarët, stazat. Ne herë janë kriju për restorane, mas ne për kemësori. Po normal që ngadalë duhet me nis prej diskafit. Po shkojmë te fotografia tjetër që po du me e përmend sepse ajo kujtohet këto dy shtëpia të shkolla Femiagoni, po, mrena që janë. Po. Kanë qenë problematike se janë kriju si qerdhe e narkomanve, po, janë mrena oborit shkollës, edhe që sa kanë probleme të mdhaja, të kanë lut edhe prind, edhe mësusa drejtor të kësaj shkolle me i hek këto shtëpi prej atyit. Po. Pse nuk ju ki kryp këtë punë? Vetëm një, ne bazohemi në veprimet tona duke i respektuar ligjet. Nëse komuna nuk ka, sepse këta kanë një leje, e kanë pronën, pa marë parasysh në cëdhën kohë, po, ata kanë trezhimit të jepna kompenzim dika tjetër? Miloševićit apo të kuj, po, e kanë blenë qatë kohë, krejt kanë blenë shpia qatë kohë. Edhe e kanë ndërtu, prandaj, ne në pamundësi, komuna nuk ka të drejt me dhonë pronë, për me ligji janë dalën. Sepse janë dalën? Kompenzim si janë dalën nëse ki për interes publikut. Vetëm me të holla. A ne me të holla? Me të holla, ku, aj, nëse e qëtë, sepse është një agencion për vlerësim të pronës, dhe unë nuk guxoj me shkel mbi ata se pronë. Ti mund është me vetë agencionin, sa po thu që i bënë, edhe mi avon pare? Agencionin 3 milion. A i kemi ne 3 milion? A fa 3? Po 3, thot. Dhe a i kemi ne 3 milion, nëse ne krejt komuna i ka atyra 2.680.000. Ai pronari ka thonë, ama një kompenzim, e ka blejë, thot 150.000 marka atëherë, ama një kompenzim. Ligji ma ndalon për kompenzim. Ligji të ndalon me para me hek një por, ndërtim ata brenda oborit shkollës. Por nuk i kom fajet unë, të lutëm. Po, prona, ne themi që prona është e shenjë.
Letmirët gjykata në cilën kohë kanë marrë dhe si kur tishte pronë komunale dhe të vehet një ndërtim, keni plotësisht drejt. Por nëse... Oshtë marrë dhe gjykata, po tani une nuk se jom, kanë hi njerës të njerës bërë këta, po... Por une nuk jom ajë që mund të far, ndryshoj. Jeni një farë autoriteti po, që ishte ju garantoj që në mandatin tim kanë mu largu ato dy shtëpia. Për ju garantoj. Në çfarë mënyre? E ki edhe një vjet e gjys. Edhe një vjet e gjys, po ju garantoj që aty ka me kon pasën mirë që edhe. Çu ki garantu edhe para zonës apo para shkollës ki garantu. Po hala se kam kry mandatin. Mirë. Vim na prapë duhet me të bë gati mos të kapim për fjalna. Jo, ju e dini që unë jam i vendosur atë çepam. Tash i kisha hap debatin, i kemi debatin për opozitarë dhe qytetarë që po presin me fol, mas pari po e jap fjalën AKR-s, driton Meqa, cilën çështje kishi dashur me ngrit urdhënin. Faleminderit zonja Gjora që keni gjetë kohë me ardhmë na vizitu. Pyetja ime për kryetarin e komunës është gjatë mbledhjeve të asamblesë komunale kemi kërkuar regjistrin e pronave komunale, të cilin gjatë gjithë kohës e keni premtuar që do ta sjell, nuk e ki sjell, sidomos për tokat bujqësore. E dyta, si antari i komisionit për shfrytëzimin e banesave me karakter social, kryetarit i kom kërku që aty me gjithë antarët e komisionit që kemi uzurpus të pronës komunale, që janë pa asnjë kontratë me komunën. Kryetari na ka premtuar që nëse duhet edhe me polici do t'i largon uzurpatorët, deri tash kryetar asgjë. Gjithkohë vetë ki kërku ko, ende nuk e ki realizuar premtimin edhe Maje që tu përgjigjen në qëtot. Sa i përket të regjistrimit prona komunale, ju e dini që e tër Gjakova është në pronësit komunës edhe shpijat private, sepse asnjëherë qytetarët nuk janë interesuar që të përkthejnë pronën, dhe aty delë si shoqëri komunale, do thotë pronë komunale. A i kini inkuraju ju me regjistru? Dhe ne i kemi inkuraju, dhe ne jemi në përfundim, sepse nëse une e regjistroj një pronë komunale pa e matur hapsiren, pa e ditë sasin, dhe nëse unë nga bëjnë shifra, unë duhet me dhonë përgjësi. Prandaj, nuk po, atë jo, e kemi gjithë regjistrin, por nuk e kemi hapsiren për çdo banesë, për çdo pronë komunale, e qatë regjistr, për çdo pronë komunale. Po e kanë edhe është në agjencion. Për ja, qyre, qyre, ai është drejtoria për katastër, që e ka çdo historia të pronës. Por, se bjen kuvend. Kjo është këshilltar komunal. Po këshilltar po ta çeka lyp. Qyre, ky e ka kërkuar listën e posaçme me metra katror të pronës saktësisht. Ajo se ekziston. Nuk ekziston sepse nuk është e ditë nëse ka ndryshime. Ka uzurpator që ne jem duke i specifikuar, nuk është diçka. Përgjigjja për banesa sociale? Dhe, për banesa sociale ju e dini që kemi kontaktu, është komisioni dhe asnjëherë nuk jam përzir dhe fatbarsisht nuk kemi pas diçka ankesa të kryetari i komunës. Komisioni ka kry punën që shduhet, por janë dikun 35 uzurpator të banesat jo sociale që janë ndërtu tani, por të komunat me vite tëra. Disa janë që janë stërshit mes serbëve, shqiptarëve dhe gjithë, por ne nga dale në atë moment që une dhe marë informacionet sakta prej gjykatës, prej familjarve, ne me siguri që une jam i vendosën që gjithë keqbërësit ti dhe bëj dhe t'ju apim rastin. Pytja fundi, zëti Meqa? Që ka u bo lidhur me premtimin sër për subvencionimin e biletave për studentët e Gjakovës në universitetet publike, Prishtinë, po, Prizren dhe po, Pej? Po, këte e kemi marrë një vendim, është vërtet. Premtimi s'është realizu? Nuk është realizu për shkak çmimit lartë që e kanë kërkue kompani e transportit. Ju keni kërku mi u pru vërtetimet prej po, fakulteteve përkohëse? E kanë marrë drejtoria arsimit i ka të i vedentuar gjitha me evidencë, gjithë. E shka dhe të bërë e tash që qmimi është ne, ne qmimi, sepse ne duhet mu logarit edhe bugjeti, sepse këto paguen prej subvencionët. Ju e dini që në vitin e parë kom pas 400.000 që janë da. Dhe ne do të bëjmë një zgjidhje me kompanit që do të shpallëmi tender,
që më shkuë procedura që shduhet. Dhe ai vendim duhet... Prap mund t'jetë majnojë se që keni pare, shka me bu? Jo, jo, ne do të gjemë, sepse kemi komuniku me disa kompani dhe jemi në diskutim. Dekur dhe t'kenë studentat të pagu me rrëmë, dekur? Unë mendoj që shtatori, kur fillon procesi mësimor i fakultetit, do të thotë studimet, ne do të gjojmë një zidhje që do t'jetë fatlume edhe për ata dhe për neve. Urna? Reqin pytin e dytë, që e bona ma herët. Tha s'ka pos ankesa, mu po më interesën, a ka pos? Komisioni ka kërku, e ka përpilu listën e familjeve që jenë ma nevojtore. Kryetari tha që duhet mi u drejtu gjykatës, që jenë që 2 vjetë që uzurpatorët janë të qëndru. Edhe ata kanë kontrat me institucionet komunale, jo me gjykatën. Do të është obligimi kryetarit mizi. Kontratë, për kuptoj, për me nejt aty mrena, edhe jo nuk... Me shfrytzu, e kanë me një pagesë simbolike. Qërë vetëm një spjegim ma detalë, zotri, është ju pas luftës, ju e dini që janë konë 4870 shtepit e djegura. Dhe ju kanë dhonë shfrytzim. Familje, ata që s'kanë pas strehim. Dhe tani, ka prej ty në 35, që i kanë ndërtu shtepijat, dhe ne ende nuk kemi mundur që nuk e lëshojnë. Ka dhe asi që edhe japin me para. Krejti di. A i dini një që ta 35, që qenë ka rezultatur? Që ne nga dole... Që me bëtet janë qasë i gjeni? Po, do thot 35 që janë ne, që i keq përdorin banesat, janë të i vedentum dhe ne kemi kontaktu 2-3 herë me drejtorin, që jo dhe në fund, po këtë vit ata do të dëbohen. Nëse dëbohen, tash po më interesën anë tjetër sociale, ku kanë me shku ata nëse... Nëse s'kan kulmi kry. Ata që kanë shtepi, e kanë ndërtu shtepi. A e dini për shtyri 35-ve që kanë shpia? Po, kanë, se komisioni ka verifikë. Mirë, po shkojmë të vetëvendosja. Nga Dhim Haxhosaj, urdhëni cilën pytje. E pam kryetarin që ka bo përëntimi marra mendë së si 7.000 dhe në 8.000 punëtor, ndërsa këto ndra i ka vazhdu edhe ma vonë. Po në për këtë pun nga një makini që është i tjetër? 250 milionerë do t'i sjellë në Gjakov, vitin 2011, ato si në pakur. Ka thënë që do t'a kohët me 30 biznismene në Gjermani dhe do t'a ndërton fabrike në gjamave. Dere kur do t'vazhdojnë kryetari me këto ondra. 250 milion? Mbje shumë ketë që njerëzit që s'kan pas përgjësi institucionale, edhe mund t'ju do këtë andra, sepse derisa nuk e kini përgjësi institucionale dhe nuk e ke marë votën asë njëherë me provuë. Kur ta kish, dush me rajtë. Dhe jo duhet me rajtë. Mbjen kesh, nuk duhet komunikim drejt për drejt me juve. Po mirë, i përmeni gjonat konkrete, 250 miliona. Sepse, vetëm një, unë jam takuar me 30 biznismen. Edhe? Në Baden-Baden, nuk kom shpenzuar bugjetin e komunës. Shka u bu me ta? Dhe ata kanë përëmtuar, ju e dini që derisa nuk e ki paran, por unë kom thonë që më kanë përëmtuar dhe aj përëmtim e egziston prapë sot e kësaj dite dhe unë për ju thamë asë një shtetë nuk është ndërtuar mrenda ditës, asë mrenda natës, por në kontinuitet dhe mendoj që kur ju nëse ndonjë herë vinin shprejhje, atërë mund t'i realizoni... Ka dalë, fabrika e gjomave, apo thu që ka mu bua? Unë për ju thamë ka ardhë Gjermani këtu, e din krejt. Shumë Gjerman kanë ardhë, edhe ka shku. Edhe biznismen, por ju lutëm, ju duhet me dit jeta që ajo që nuk më varë që nuk i ki parat tua, t'gashme. Edhe e ki premtu, unë e kom thonë që më kanë premtuar. Dhe deri sa... Shka tha Gjermani? Erdhë? Saj përket kësaj, mësë në shohëm në... Jo! Mësë në shohëm në atë drejtim sa është një vend i komunikimit tja, se nuk jam prej sodit të dhe saj përket kësaj e dje që ka banjë me komunën, me paran publike, me privatizimin, me funksionimin e ndërmarev, dhe mendoj që ata njerë që fare nuk kanë dë banjë me menagjimin dhe vetëm shëtitën në për qarqe edhe vetëm bojnë lafe, ata atërë mund të flasin lirëshëm edhe mund të thojnë andra së andra. Ani që pëta ebë një opozit që Gjakova, vetëm pjo thamë. Oshtë në kumës, edhe një përfasu si opozitës. Vetëm një pjo thamë, Gjakova që 5 vite është duke lullëzuar. Vetëm ata që s'kanë sy dhe vesh
këtë mund mos ta pranojnë. Mund ta baj edhe Ari Gjakovën, por dikush e ka një mendim ndryshe që unë. Jo, më shtini, peshtinë që i dhon, 6000 veta. Më falni, jo. Nëse po Ari. Jo, jo. 6000 veta që dhon shtinin, po çfarë? Unë jam ka e tham. Pa e bo Ari. Unë po ju tham që Gjakova i ka 19870 të punësuar. Po si ka prej çti mandati tash? Jo, nuk e ka, vetëm një po tham. Jo, jo, unë po tham që Gjakova asnjëherë kur i ka pas 24000 të punësuar, o kanë ditë më të mira. Sot i ka 19870 punësuar. Dhe i ka mirë proporcionale. Më shkojnë. Kosova është Kosovë. Mirë dhe. Dhe prandaj. Kush po rrin Gjakovë për vezhje të punë? Jo, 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 ka rrin shumë. Edhe po t'ju të regoj, vendi ma të rëhet për t'jetuar është Gjakova. Me bicikl, me shumë. Jo, me gjitha, me krejt. Jo, t'lutem. Ma tërhesh për tjetu. Lidhur me këtë tem, po du përfasu si jokërës tjetër opozit, që e kishit pytjen për investime, saksisht. Investimet edhe për që është një zhvillimit ekonomik. Mas po. Ju sot i kryetari kërkut folje, dhe me thonë qytetarve që nuk keni mujtë mirali su premtimin. A e bëni këto publikisht edhe për 125 familje të 125 punëtorve të fabrikës Mozart, që janë detyru, dhe më thonë, për shkak më spërsimit kushteve nga ona juaj, të shkojnë në prejstrend për të ushtuar dhe për ndarën. Kadal, spigona neve që s'jemi sjetojmë këtu, Kadal, për çka fjala? Fabrika Mozart e ka pas këtu dyqanin, ka vendos dyqanin, fabrikën, fabriken, edhe ka punësu njerës, ka punësu 125 punëtorë. I është rritë që Roja ka kërku nga komuna një prontë për shtatëshme për biznis, për mi shpillu biznesin. Edhe komuna i ka thonë shko në fshatin Ujz. Dhe më thonë një vend i pa përshtashëm për... Mirë, fshatin cilin fshat edhe njerë? Fshati Ujz. A është ofër... Qa në i dika? Shka qa në i dika? Ka vendim dja kujtarit. Ofër në uselë. Folë për folë. Ka fshatin, ofër fshatin në uselë. Ofër në uselës mja pusu njerës dhe vetë. Nëse si ja pusën njerës, falë s'kom shumë e bo për ty. Dhe ti që kryetari folë. Vetëm... E kemi, këtë e kemi edhe prej prënorit Mozartit nga ka thonë. Për... Tërqilia nga ka kalzu që është dorsht me shku Prizren, se ti ki thonë, ja hajde të une, punësëmi të mitë, që tu ofër në uselës. Sosht e vërtet. Sosht e vërtet. E pse ka shkuaj? Jeta... Pse ka shku? Mbje ketë që une të jemi misë mirë, por mbje ketë që mund të bërë spekulime, një jetën time si kom thonë dikuj për interes temin. Nuk kom të mitë edhe mere nëse e ki një të punësuar lekaj në komunë. Se ki lënë një investitor me shku, ka kalu në përgishta investitori. Ne vetëm duhet të adini formën private dhe publike. Duhet të dini përgjësin komunale, qeverisë lokale dhe asaj private. Asnjëherë nuk ka pas kontratë komuna me Mozart. Më falë, vetëm ju duhet me ditë, unë jam takuar 3 herë. Keni dosh me që, dikun kusë duhet me që, nëjës? Jo, jo, më pronë. Vetëm është për të ardhur keqë, unë nuk baj dalime qytetë shatë, zonë rurale dhe fabrikat. Fabrikat, po bisedojmë për saj përket krijimit një ambientit të shëndosh. Po, e ka qenë Prizren ambientit të shëndosh. Dhe jo, nuk funksionon Prizren, nuk funksionon. Dhe nuk kanë qenë 125, kanë qenë 57 të punësuar. Skote, mësë jam 57. Prandaj, është shifër që nuk... Po që të i punësun Gjakov është shumë i vleshëm. Por nuk varë prej me ju lutëm. Dhe deri sa nuk më varët prej me, unë nuk marë asë një përgjësim. Nuk ka pronë komunale që unë mund t'ja api. A i ka kërku pronë përheshëm, ju e dini ligjin bi qeverisin lokale, që e ka e 10 vite komuna ka të drejt me dhonë shfrytëzëshmeri. Prandaj, asku... Një juve, me dosht me moj, dikane bëni të shmas, ja gjeni qarën, ja bëni qarën në qytetë tëndin se len investitorin, me shku me ta marë Prizren atje? Jo, se ka marë. E ka marë, ka shku e ka dhonë pronën atje? Jo, jo, po për qatë punë edhe jonë gjykata që jo ka mirët me Prizren. Jo, jo, nuk e ka marë. Unë e di, vetëm është, vetëm një, kjo nuk është dështimi imi dhe nuk mirë me këtë. Fare. Po mirën tjertë. Mirë, u bo, përshkojmë të PDK-ja, përfaqësusi Arben Rogova nga PDK-ja me këtë e krymë me opozit pas taj qytetarë. Urna. Kryetarë, unë e dy pyti i kam. Ne, qëfar përbohet për ruajtjen e planit urbanistik në blokun e ri? Parasysh se si që dihet,
hapësira e blokut të ri ka qenë hapësira më e madhe e urbanizuar në të gjitha trojet shqiptare, hapësira shumë më e madhe urbanizuar në një, çfarë po bëhet me këtë, dhe dy, pyetja e dytë është lidhur me problemin e, a do ta ketë Gjakova problemin e nxemjes qendrore në sezonin e arshëm të dimit, pra shkak se dihet që për shkurtit ka pas problem me nxemjen. Faleminderit. Faleminderit. Ju e dini që në Gjakov, ndër planet që është miratuar nga qeveria e Kosovës dhe komuna, plani zhvillimor urban dhe komunal, në kuadër të këtij plani ka filluar operacionalizimi dhe mendoj që këtu janë dikun 12 plane rregulluese me biseda me qytetarët dhe ne në kuadër të asaj kemi marrë edhe përshtypjen që çfarë do të duket bloku i ri. Ju e dini që me të vërtet është një hapësirë që duhet krenohet Gjakova, por edhe rajoni. Ato hapësira trotare, hapësira gjelbruse, ndriçimet, gjitha ato janë rritur. Por une prej praktikave që kom marrë në Evropë dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një qytet nuk mund të zhvillohet dhe sepse fatkesisht Gjakova nuk ka pas tokë ndërtimore që lën hapësira të zhvillimit për ndërtim. Ju e dini që nëse e marrni 4870 hektar që menaxhohen nga Ereniku dhe ajo është tokë punuese, nuk kemi menduar që të shtrim ndërtimin në këtë drejtim, por unë kom menduar dhe në konsultim me gjithë ekspertët e urbanizmit kemi menduar që ne të lejojmë që të ndërtohet në etazhitet, në banesa të larta, që është kapitali Gjakovës dhe ruhet prap hapësira, e sidomos tokat punuese. Fjalën e ka? Por, kjo është edhe pyetja e dytë. Sa i përket ngrohtorës, unë ka insistuar dhe unë e falemderoj qeverinë që na ka mbështet këtë vit, dhe ne atë që ju kemi thonë që dhe me një mars do të ketë ngrohje, e kemi realizuar, dhe për vitin tjetër jemi në diskutim me kafeve në Gjermane, bankën botnore, mirë po që ne jemi shumë, është një tregus pozitiv që Gjakova do të ketë ngrohje për vitin 2012. Po shkojmë te Kido Broshi, qytetar nga Gjakova, i cili ka ardhë me parashtru një pytje. Urnat e ke? Mas pari me që më prezentoj, po të tregoj që jëmë të të magusi i regull të i komunës, dhe me datën 15 pestit, unë ju kom drejtu për qasën e dokumente zyrtare, dhe kom kërku regulorën për takimin në pronë, regulorën bi tarifat në komunë dhe regulorën bi punën e asamblesë komunale. Ata kanë dhonë? Dhe jo që s'ma kanë dhonë, pas që ju karan më në kyni për zhjeqë. Që sa i ki kërku edhe njerë? Me datën 15 pestit. Dhe më përni kanë dy javë, a fati jo dy javë me ta këthy? Jo, nuk është dy javë, se si pas ligjit në bi qasën e dokumente zyrtare, në afat për 5 ditëve duhet kuvendi komunal me dhoni përgjegje, është me shku të omtus personi, apo gapi, për me mujt me izgju për gjumit. Po kjo është rasti tre. Kalëzom pëse ki do është me dit? Ndërsa unë kom apliku në dy konkurse, dhe në asë njënë brej atyne nuk kom marë asë një që është pranu dikur që kushtimisht në ashtë i ka kushtet më të mirë. Mirë, pëse të ka të interesu qështja e tatimit? Pëse? Qështja e tatimit e më ka interesu sepse Gjakova pagun 8% ma shumë se dhja dinë ajo, se sa prizenjo. Tatimin pronë? Tatimin pronë. Pri kujti ki këto dhona të këtë? Këto dhona, une i kom... Vazhdo. Të dhona të i kom në webpashen e kuvendit komunës në Prizren, jem të publiku në shënime. Okej, pytja, pse 8% ma shumë të atimin pro në Gjakovë ka asim e Prizren? Mu përmbje këtë që nuk është informuar, saj përket të atimin... Po se keni informu, se a keni dhonë? Jo, më falë. I kalim? Ligi për të atimin pronë, për pagesën, do thotë është nivel të Kosovës, dhe gjdo kuvend e ka reguloren që e sakson sakcisht, do thotë qmimin për të atim pronë. Po se cila komuni ka dhe do së taksat veta? Prandaj, ne nuk mendoj që ju keni të drejtë kur thoni që nuk keni marë përgjegje nëse nuk keni marë. Por saj përket këtyre,
Nuk është e vërtet që ka këtë diferencë mes të Prizrenit dhe Gjakovës, sepse unë jam në bordin asociacionit komunat dhe e di saksisht, është dikun vetëm 1.7% që ka atë levizshmërin, dhe tani ju e dini ligji që në kadrë në bashkëpunim me fondin monetar në ndërkumtar, që do tjetë unikat për këtër Kosovën dhe ajo do tjetë dikun 14% që do të paguhet tatimin pron, 14%. Dhe kjo mendoj që saj përket dokumentacionin, e keni zyren informimit dhe nëse ju nuk merë... Mirë është mi a këthy për zgjigjet qytetarve. Po, ne këthemi, ligji për funksionim të administratës dhe për gjezjes e sakson 30 ditë. Dhe prandaj pas ako dhe 15 ditë. Te ki Avni Ukshini, nga fshati Morin, pytja konkrete, Avni. Pytja konkrete është vitin 2009 nëntorë, premtime që ne përtëdon zëtër kërëtarë. Qfar premtime? Kanalizimin, ujësjetin edhe rrugën. Për fshatin Morin? Po, për fshatin Morin. Ka u zonë asfore, a e keni dhonë votat? Po, për kërë. Po, a? Po, i vjapin, a petë pra. Po, papi vjapin, po, a mund është të mja dhonë kanalizimin? Rrugën. Qire, ju e dini që fshatin Morin nuk ka të kësyrë. Do thotë janë 2-3 familje. Po, 2-3 familje, dhe nuk du të një uqua. Por, aja që unë kom respekt, sepse ju të regoj që i kanë dalë mas shumë t'i shkatruar nga lufta, i tërf shatri është t'i shkatruar, dhe bukër me vështërsi, po e kemi edhe për ndërtimin e shtëpive. Gjyna, për shprenda i tëne, po, a kemi quajsen? Aty s'pari duhet që të vendosin për t'jetuar. Pasan dhe mas ndërtimit shtëpive, se fillohet infrastruktura që është të domës dorë. Kur si kanë kushtet? Mas pari bënja në kushtet, mas në shvendosën. Po ne jem ka punojmë në drejtim, o jeta, sepse dutë me e pas. Shtetari po dhe si e ka punën. A e din mas pari bugjetin komunal sa ka? More, një premtimet, a e dini ju që ndo është me menu për bugjet komunal, para se me shku mja u lypë vota, me di thonë ju bëj, jebni vota. Une i kom kryer gjitha dhe i kom kryer. I kom kryer. Po, si ki kry, me pas kry, këshim pas ujë, këshim pas kanalizim. Une i kom edhe një vjetë e gjys. A jetë të tonë që ja bënë për një vjetë e gjys? Por une... Po, shumë e senin pas këme bodhe një vjetë e gjys. Po, se janë vetëm në... U bo. Po, shkojmë, Avni, falemderi që i ngritje. Qashtjen, Hysen Gashi, urna pytjen konkrete, Hysen. Zoti kryetar, tu i pa të ndjecet e jo përmësime të tuja që i vzat gjatë 2009-ës për punësim, Prashtu se katuni që shqie ka lozë një këdo. Në Gjakovë, Emilia Rrit, përshqie ndërtimet e rrugve, tretuarve, si t'jen levërdine komunës, se në tretuar parkohen kjerët edhe mërëni taksat. Ona tjetër tjetë lokali, ja mërëni taksat e tavullinës që delë para lokalit, edhe i pëngon qytetarët që flenjë dhe banjojnë atë. Në më thonë përshqie. A ma një rast konkret qëtyre që i pëngon? Po, rast konkret që është i t'volë, kretë një arrinë atë, më lidhën se ku më konë diskotek, zhumohet prej muzikave, ju e mërë një taksën e tavullinave dhe karikave prej pronarve të lokalit, nuk ju qënë peshë, ju vatanë... A i raportonin policina erë? A vjen policia me a ujzonin? Policia vjen se ju ka dhonë orën të endora 12, ata bojnë qefë sa donë. Ti fletë e sletë... Mas 12 dhe ju bojnë... Mas 12 dhe jo. Jo se është regulli komunës. Komunës i konvenon, mi blokohë... A po mkallëzën ti mu shka me bo këta tri Gjakovës, pun jo veçkapeve, tjetër shka ka me bo? E prej kësaj temës është pytja ime të kryetari. Shka në premton tash që e pretë thu mandatin tjetër, për këta punësum që kemi qenë një ndër mëtë punësum të në kretë Kosovën, dhe më thonë industria, jo trektia, po prodhimi. E kërësët shien që mosha ime edhe gjitha ta shkajën në përpunja që në metë rrugve pa penzion, pa punë, pa kur gjo, edhe rënia shkullumë në përkafe, shka në përmëtoni ju? A do të fitën votën, a do të fitën? Falim nërës. Në rezultat që ma e pëtash. Falim nërës. Vëtëm, saj përket shumica qytetarve do të vendosin që a do të fitoj votën ajo, dhe ajo që mund të them, asë njëherë nuk kom thonë që ndërmarit të mdha, ju e shimni edhe në prononcimet e mija, nuk kom premtuar që unë do të baj rivitalizimin e ndërmarjet të mdha, ato janë të sistemit komunist dhe bota ka investuar për shkatruar një sistem t'il dhe unë jam i fokusuar në ndërmarjet e vogla dhe të mesme dhe unë mund t'ju përmendi shifra që sa kom investuar. Nëse nismi në ndërmarjet e vogla, ju e dini në bashkëpunim me CDF-in, me USAID-in, me Komisionin Evropian, sa janë investuar në këtë drejtim.
dhe sa i përket ndërmarrjeve të mesme, ju e dini ekonomitë familjare se sa prej 10 ferma, sa diki e 52 ferma. Prej, do thot 3.000 hektarve që kanë qenë pa ujitje, sa diki e krejt me ujitje. Dhe logaritë vetëm kanë jitë punësum. Unë nuk kom hyje në analizë, në analitike, që mos t'ju lodhe, jonë ekspertët, jonë drejtoria zhvillimit ekonomik, që ban plane, ban analiza dhe në kuadër të asaj ne i bojmë operacionalizimin. Prandaj, kur dihet që Gjakova është ngrit në 47-ën me prodhime, jo me tregti, po a synoni që do të ndërmarrjet e vogla të mesme do të prodhojnë e jo vetë tregtojnë? Është pa. Këtë me tregtu jam mes i pa hundur. Unë ju kuptoj shqetësimin e juaj, është e pa kuptim nëse nuk mendohet në prodhimtari. Është e pa kuptim. Faleminderit, zotni që erdhe, shtove një pyetje shumë transishme që është menjen e keq gjakovarve, momentalisht që kom folë edhe unë me ta. Selamia Gjikadria, urdhënoni cila është pyetja juaj? I nderuari kryetar, kështu është. E qarshia e ngushtë që thirret prej semaforave, edhe përte semaforave, e deri në lart, më thonë, tetën e përdoki, ajo pjesë ka mjetë sterë, ajo është i handicap i madhë, ajo s'ka trotuar. Shkolla ma madhja që është Zikria Regja në Gjakovë, ju e dini, këjtë rruga e qapratit që dëpërtojnë se janë pa shkollë, që disa herë se unë e kam shpinë edhe dykalin, edhe jam kam qenë edhe jam në moshë që e di që 35 vjetë është e detalizume e pjesë. Gjakova ka qenë një të qytetet e para e detalizume. Gjakovën, ku e qitë po, vështë një moment, ku e qitë po asë Gjakovën, atje, zema më bo malë. Po ku jam unë, që e dini ju, që të përtoni për ditë, sa është që keni pas mundësi, jo ju vetëm si parti e juja, po dhe parti të përpashme, një mundësu, lokalit që janë shqitë për kajtë mas qafe, dihet, një marë këtë lokalit... Se dhe në po janë shqitë, se nuk e di. Nuk o marë... Pyetja është për trotuara, për shqitje? Janë shqitë, kishit mujtë mi e këto, prej semaforave, edhe për të semaforave, mi qitë këtë kajën tjetër, mi zbukuru e mi ajop kajën. Qërë për zrenin, qërë pejen, ka dy kajën. Kër i kemi pas na, po, tjetra pyti. Jo, falë, nalë që tu, nalë të anigjojnë përgjigjën, nalë. Ja, pytit, përgjigjën. Unë e vishë vetë, po, unë jam marrë një të pjutën, një mimonë. Përgjigjën për dumeni. Ja, tashtë ta, ku qyteti Gjakovës, pse me metë pa kroje, pse me metë pa banë, pse me metë pa WC, këto janë kajet qytetnimit. Ku ka qytet, që nuk i ka këto, ku i ka pa Gjakovës? Punën e veceve edhe krujeve. Mas pari a ka, Gjakova heqë vece publike. Vetëm një për ju thamë që saj përket veceve publike, unë nuk jam i mendimit që të ketë, sepse tani jemi në shekullin 21 dhe aj projekt është oriental dhe unë fare nuk miren. Jo, ka dhe në venën përëndim kamere vece publike? Ka vende, ka në stacionet autobusav që i kije, në stacionet trenav që i kije, ka në hotele dhe nuk ka veçanta saj përket kësaj. Ajo është orientim oriental dhe unë e fare nuk mirem. Saj përket krojev, unë mendoj që e ki në qendër të qytetit, në park, edhe vjen shumë keqë që bashkë zotria nga vjen, o konë që më të ardhë keqë edhe o dashtë me maskë, dire sa ka mardhë une për me qliru të Zekria Regja. Më ardhë me maskë, janë hekë krejtë kiosjet, o dalë parku, o konë mra pa banesavë që më tardë keqë me nejtë aty, dhe duhet më tardë mirë që është ashtu. Saj përket zgjerimi që e pate, pju të regoj jonë 25 milion që kushtojnë 3 zgjerimet, 3 kahjet, që nuk jonë kapacitetet e komunët, ne kemi bo projektin detalj, e kemi bo edhe analizën e shpronësimit pronës, dhe ne shumë shpejt po presim që ose me Komisionin Evropian, me Qeverin, me Bankën Botnore, dhe prandaj, është më tardë keqë që ju një emocionale. Është një qytetar që ka që një pytje për pompën e benzinit, bledi që halo është brenda Mustafa Bakis. Pompa e benzinit, po thotë njeni në kalzo.com, është mrena shkullës. Te kemi diskutu edhe gjatë fushatës, dhe ajo po funksionon. Prap, lehen nuk e kom dhonë une, e ka dhonë lehen dikush tjetër. Po, pëse s'ki mujtë me i gjithëshore, e ka dhonë
i partisë tonë, Ardian Xhiria. Jo, nuk e di, unë nuk mirem, aty ku nuk është kompetenca ime, nuk e kam. Nuk mirësh, po ai ky lexues shikues që e ka qenë, po thotë se e ka për krojen tonë me senatet. Jeta, vetëm një, nuk mundet. Vazhdon pumpa benzinit me pas për krojen tonë. Aty është miratu plani rregullues. Është miratu nga shqiptarët. Ju leni me pas pumpë benzinit mrena te shkolla. Po, ne jemi në demokraci. Dhe shumica vendos, po. A ka leje qaj, pe komunës qaj e po? E kon plan regulus, është e parapame. Qysh, e, me qëfar men, e leni pompën e benzinit ofër shkollës? Jeta, unë e kon përgjësi, nuk e keni ju. Qysh? Edhe jam mjek me veti. Vadim për me qëfar men, unë jam mjek me profesion. Prandaj, po veqi, mjek, po veqi, standardet, po standardet urbane se lejojnë pompën e benzinit të shkolla. Më falë, planet reguluse e kanë para pa dhe... A keni dostat prënore në shka, që ashtu posilëni? Jo, unë e njofë si qytetar, nuk e kom dost dhe fara su më interesan. Onë është planin reguluse që e kanë miratu. Dorë, duhet me të interesu, mendovë në isen shka ju thu prindve të atë të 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 komunal që ka vendos me shumit zvota dhe mos të lutem. Ne jemi në demokraci, nuk jemi në komunizë. Unë e shtroj pytje qytetarve të lutem gjithë kome shtru. Zdo herë. Po shkojmë të zotnia ofër, Gjon Lesh Dedaj, urna. Unë e qëmë Gjon Lesh Dedaj, faleminderit, prezentohë na se jam për i fshati Svash, komunës Gjakov, për një nërë, bëjkë me tradit, e përnoj një tokë për pasat e këtërët për i kombinatit bujësore e rënikë, 5 herë dullë në shqitje, nuk e mundësia kërkush për i bujqët të mërë, veç që e kanë mërë për nevojët për interesit e veta disa njerës të cilët sët e kesh përdërojnë. Nuk e më projnë asë zëtë një drejtori i bujqësis, asë kërëtori... Kalëzëm, është përgjësi komunale, është e AKP-s kjo? AKP e a fjalla, po... Shka po dëmë ti prej komunës? Prej komunës me më projtë tokën bujqësore se ashtë u bonë bjerrin, edhe për zhavonës. Faleminderit. Faleminderit për pyetje, faleminderit urna. A mund është me bo diqka për tonë bujësore? Ne nuk kom pritë në zyre, kem biseduar dhe nuk është përgjësie komunës, është Agencioni Kosovari Privatizimit që e ka privatizu dhe komuna nuk ka të drejtë. Nëse ju mendoni që është në një ndërtim, ne nuk do t'japim leje për ndërtim. A keni dhonë leje aty për ndërtim? Jo, dhe fare nuk është në kompetencë tona. Pra ndaj, ato që nuk janë përgjësit komunav, do thot, je kemi ndalue dhe është ligji për ndërtimin, për shëndrimin e tokës bujësore në tokë ndërtimore. E rëdëmishit për ujtje. Po, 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 aty nuk ka ndërtime dhe prandaj është privatizu. E cila atu damtu dita me dit për i... Po, qytetari për të që damtu, ju për të nëshë s'ka ndërtime. Jo, s'ka ndërtime aty. Ku e thot, nuk ka ndërtime. Ram Tali, qytetari fundit nga baba i bokës, cila pytje konkrete? Përshëndetje juve, përshëndetje kryetarit kuvendit komunale dhe gjithë juve. Pytja. Doktor Boli, ka 86 fshatra. Diku dhe ta që një kanal, diku një uër, diku një ndryshim, gjithë të fshatra dojnë ndërtuve. O, a ki pytje mërë? Po, po. E dinë dhe doktor Boli. Më farë një vishë një minutë. Hajde pytja. E dinë dhe... Se komunë shumë pytje. Së kuraj parafolë, që edhe unë e kom atë temen. Onështë nërë kryetarët jo të Kosovës. A lëzot, a kjo orë poezimi shkrua? Jo, jo, poezimi, jo. Shkrua një ju poezimi, masanaj, po është gjitha troje shqiptare, është kryetarit maj sukseshme. Jepi të me jo. Falim njërë. Falj. Po vazhdojmë. Dy qytetarë tjerë kanë që dy pytje tjera që po du me adresu. Si e kanë fitu kushtin për ndërtimin e dy banesave në rrugën Tom Lantosh? Jo në ndërtesat të cilat nuk përmbushin thjesht... Kalzo mjerë, që shi kam përmbush kushtet? Njoni për thot që ja keni dhonë lejen, afrim puskës me ndërtu që ndërtesin, me kusht që ja investon 300 mjerë në klub të vlasnimit, a i si ka investu, banesën e ka kry. Qështu për thot që kë? Qërë, sa njerëz mund kënë vrejtje, që unë i kuptoj janë edhe tendencioze, por disa janë edhe reale, Afrim Puska është një afaris shumë i sukseshëm në komunën tonë, është marrë leja në planin urbanistik dhe është edhe miratuar në këshillin komunal. Pra ndaj, sa fonton dëshiras qytetarve të individve caktum, unë nuk do të mirë. Që nuk është e vërtet, që e ka pas me kusht, apo? Jo, që është e vërtet? Nuk është e vërtet dhe asë njëherë kuj nuk i kom nuk kusht. Kur, njëtën time.
Mirë, tjetëri po thëtë që shkanë marë leje gjitha të ndërtesa që janë ndërtu rreth pashtrikut. A i plësojnë kushtet për ndërtim. Po thëtë që pashtriku mu nuk shihet, sepse ato i ndërtu shumë ndërtesa, nuk ka hapësirë për parking, gjelbrim edhe tjerat. Ndonjëherë, drejtoria e inspeksionit a i ka verifiku në teren nëse përmbushën kushtet e ndërtimit aty ku jo mbo këto ndërtesa? Prapë, këthemi të plani urbanistik. Jonë të miratuara, nuk kanë lejet ndërtim pa bon pagesin, lejën urbanistike e kanë. A kanë bolden për parking? Ka mjaft për... Po, dhe i, gjelbrim gjitha, a kanë? Edhe gjelbrimi është krejt qendra e qytetit. Në qendrë qytetit, ndërtesa, trotuarët, janë 2 metra, dikun 7 metra është trotuari aty. Pra ndaj, janë me standartë dhe në këtë drejtim, unë mendoj që nuk ka të drejtim. Mirë, a është e vërtet që keni humbë një donacion me vlerë 12 milion euro nga Komisioni Evropian për ndërtimin e impiatit të ujit në vendin e quajtur Orize? Nuk është e vërtet. Së është, a? Nuk është e vërtet. Asnjëherë nuk ka prej Komisionit Evropian. Ne jemi në diskutim me SDS-in, me Bankën Botnore, dhe unë shpresoj që dikun në fillimit gushtit do të miratohet, është vlera 15 milion dhe për 4 vite nga 15 milion që është një zgjidhje fatlumë për qytetin e Gjakovës dhe dikun për 4 vite janë 60 milion që do të investohen. Prandaj edhe atë premtimin që e tha për impiant, unë po e realizoj dhe kështu nga dale po realizohen gjitha premtimet e mija. Mirë, edhe pyetja e fundit për qytetarës, derisa të shkojmë në rubrikën Krenaria e Gjakovës, mas pari urnani zonë prezentoni edhe cila o pitja juj. Prej sa gjotësin nga Gjakova, dargohëm me dhunë nga puna nga Kekvu, mas 58 vjetë e mosh, e 38... Që ka faj komuna prej Kekvu jo, që thash, a ka në Kekvë, dishka, të largohëm pa kur gjohesh. Po pse, kryetori, shka ka lidhje me Kekvë kryetori i komunës? Tërhiqëm. A ka bo diçka të padrejt, kryetari? Jo, kryetari, jo. Dajtoresha. Kushtë të dajtoresha? Okay. Falemderit. Më falj, hiqa s'pja e pjallën se nuk është kryetari që duhet më përgjegjë. Urna që ka të bëj me kryetarin, Ernin? Pse Mimoza Shala. A, okay. Pse nuk i ka regulu kryetari varezat e dëshmorve që disa vjetë ka premtu dhe s'ka bo kur gjore të asaj? Edhe pse... Cilat varezat dëshmorve, ka lëzë Mimoza? Cilat? Nuk ka varezat e dëshmorve të qërkës. Po ku janë ato? Në cilin vend? Janë edhe në varezat treja të shtetit edhe në Qabrat. Dy vene? Dy venet nuk janë të regullune. Edhe një pytje tjetër e kam për kryetarin. Pse veteran të luftës i punëson vetëm ata që janë në partinë e AK-s e me të... E unë e kom qipë me makalzun e emën. Qëtu konkret jam? Cilë që janë të vetë i kapë? Se unë zlija pikujtona kryetarit jam taku me to me folë për ishë... ushtarët e të MK-s edhe ka premtu që do ju thras, do ju bëj edhe veç e. Ma ata nuk u marrë ministrë trena. Si pas te, kënd vetin e ka pranu? Gzim Spahia është, dhe me thonë, inspektor së dhe në kuvend e ka punësu pse ka shërby gjatë zgjedhjeve të AK-s. Me qenë se nuk kam kur gjo kundër se për mu gjdo veteran ja me knashtin nëse punësohet, po pse i zgjedhë për kërështë ata. Neve na ka premtu që i punëson disa prej tyrve. Pas premtimit tonë e ka punësu edhe Albina Haradinaj, që është e martune dhe më thonë me Bujar Haradinin. Kjo përshkën dhe më thonë o kë, o heq. Ka që kishë? Vëthëm një për thamë, unë luftetarët nuk i ndaj. Luftetarët edhe juve nuk pjo shkrunë ku jeni. A jeni në LDK, a në vetë vendosja, a... Në PDK, punë e madhe për atë punë që je, dhe nuk e kam atë gjerë fare. Prandaj, unë nuk do të mirë me kësi gjerat që janë pa kuptim. Mirë, dëshmort, jo, a që ka ishe kuptim të është varezat? Për dëshmoret një për ju thamë, nuk ka kur kush drejtë, sepse janë pjesë e tyre. O, varezat e i kibo. Po, janë, më falë, këqyrëne 1.700.000 janë të investuar në meje. Janë në Qabrat, janë të regullume krejtë martirët dhe dëshmorët. Janë të regullume? Po, komplet që është krenaria jonë. Dhe ajo tjetra është që kemi të lashe sa i përket zhvendosjes së dëshmorëve për me iqunë Qabrat. Dhe unë jam konë i gashëm të investoj, por nuk kom dashtë pa pelqimin e gjithë familjarëve. Pra ndaj këto janë spekulime dhe fare nuk do të mirë me ta. A që të Haradinën se ki...
A i kishtim punë? Dhe fare nuk mirë më të. Po smirë është, pa i kishtim punë? E mëriton familja Haradina, jo një po dhe dhe. Edhe me knasi e bërë. E tjerë bre, a mëritojnë diska tjerë. A duhet vish me pos mbi janë? Familja Haradina, une ngritëm kom. Faleminderit për pyetjen, që erdhe e shtrut. Faleminderit shumë për pyetjen. E tash po shkojmë te rubrika më e omël e krejt debatit, që është krenaria e komunës. Në komunën e Gjakovës kemi vendosur me eftusi krenarit komunës një djalë 16 vjeçar që e ka arrit rekordin e shënimit në golla, deri në çat mas ka është futboller i Vllaznimit. Edhe mandej çaj ka qenë i talentuar si 16 vjeçar, saqë e ka marrë me rekrutu një prej ekipeve më të njohur në Kroaci, Hajduku i Splitit. Fjala është për Alind Bashën, i cili është këtu. Alind, kallëzom tash për kom po lun. Tash për lun për Vllaznimin, deri me një korrek derisa të hin përdorim kontrata në Hajduk Splitit. Mirë, kallëzom çysh është me lut për Hajdukun. Është një knajtësi e madhe pas një pune shumë të madhe që këmë bo dhe në moshëm 15 vjeqare dhe të një 16 që këmë. është një punë shumë e madhe dhe më fund të më shpërbli. Apo më kalëzën që shumë dalimi me lujtë për Hajduk edhe me lujtë për Vllaznim? Dalimi e shumë i madhe. Varet për kushtëve, këtu kushtë nuk kena për më arritë që asë të duhet. Kalëzën qëfar kushtë i ki atje kur shkon ti si Gjakovar? Kushtë i kanë shumë mirë. Që si ki këtu? Kushtë, për shemull, qka ki atje që s'ki këtu? Jo, po gjësa, po atje ndryshe futbolli, ndryshe në kushtet. Shkollë, ato shakundash në kushtet e mija me kam plëcu komplet, që që... Faleminderes, po du me përmen përkrahjen, po du me të pytë për përkrahjen që jep sportit edhe kulturës. Po përmes sportit, po më interesën edhe qëfar gjendje është Teatri Gjakovës, për arsye se është i njoftur për njënë për teatrive matë bukra, edhe me publik matë ngritur në krejt Kosovën, e në qëfar gjendje është momentalisht e keni edhe salën matë mirë, po në qëfar gjendje e keni teatrin? Sa i përket sportit, ju e dini që mund them që në ketë ndihem shumë mirë që ju kom dhonë dikun 150.000 euro. Vllaznimit dhe sportet tjera në përgjësi, po ashtu edhe teatrit dikun 60.000 euro janë ndaje në ketë vit dhe janë konë 4 shfaqje dhe mendoj që ka njës një mbarë. Ju e dini vetëm me koncertin në kadrë të 100 vjetorit pambarsisë Shqipërisë, Dzeni Shkelzen Ndoli që mburëm i ne me të, që ka qenë diçka teatrë, më të vërtet ka qenë diçka e pranushme. Para disa ditëve, po. Po ashtu ju e dini koncertin i madhe prapë Shkelzen Jetishin me Kasriot Tushën që kanë qenë prezent dikun 3.000 veta, që më të vërtet Gjakova e ka një tradit. Apo mundin me gjeneru hyrje prej këtëne? Jo, gjitha kanë qenë stimulume prej kuvendit komunal, gjithë kanë qenë subvencionume nga kuvendit komunal dhe qytetarët nuk kanë paguar. Saj përket dramës dhe asaj teatrit, ka pas edhe që kanë paguar bileta, por shumicën i ka bënë subvencionet kryetari dhe komuna e Gjakovës. Ju në ministri keni folë diçka për teatër, po, a keni përkrajën apo s'keni? Ne nuk kemi pas deri më tani përkraje të nga Ministria e Kulturës, por ajo që nuk e thash, është unë i falemderoj Ministrinë e Kulturës saj përket sportit dhe Komisionin Evropian, që ka ndarë 2 milion euro, që vetëm është shpallë tenderi dhe pritet përfitusi që do të fillojnë punimet. Punimet e qka një stadionit? Stadionit me standarte olimpike, mirë po edhe palati i sportet që do të merë një kahje që une e kom premtuar dhe po realizohet. Me shpresë që Alind Basha si shkojnë me punu për dika në tjetër. Alind Basha e din që kryetari është njaft afer tyne, i kom ndimuar jo vetëm këti futbolisti shpresës e Gjakovës dhe të Kosovës, por gjithve dhe mendoj që Vllaznimi e ka arrit një sukses edhe në këto kushte, vendin e tretë që ne kemi synu për të parin kur shumë tjerë kanë thonë që ka mu shkatru, por një deklarat që e kom dhonë para medjavë, ne sot jemi në vendin e tretë, unë i falemderoj gjithë sponsorit, por edhe lojtarët. Shka po të shkojnë talentat, po shkojnë, së është veç ty, po pishkojnë Kosovës? Vetëm unë e kom dëshirë që Kosova tjetë produse e futbolit dhe ku me marë që ekipet, si kur Spania, gjithë shkojnë edhe prej Spanjës në Gjermani, edhe prej Gjermanisë në Itali, edhe prej... Prandaj, unë pajtohëm. Një druat rëkitje për Alind Boshën, golshënusin matë ri,
edhe rekordin për gol shënim. Një duratë rëkitje të fundit për Alim Bosh. E tash për fund, po shkojmë të rubrika letër kryetarit. Çka kanë thënë qytetarët e Gjakovës lidhur me atë se çka kishin pas qef me bo kryetari në një vjet e gjysë mandat që i ka me. Ti ndigjojmë. Jam Elizona Emeti me Berkoci. Pyti jenë për kryetarin është kur kërë me përfundu rrugët në paralaqën e Berkocit, që janë një se rrës kanë përfundu. Unë jam Blerim Dula, po atë një pyti për kryetarin e komunës. Kur do të ndërtën, do të regullon shtratin e Lumit Krena? Unë jam Mimoza Algashin nga Gjakova. Kësha po lutje kryetarit e Gjakovës, kur këna me pas duhet mjaftu shumë në lagën e Tereza. Unë qëmë në Lita Darfashiku, pytja ime për kryetarin është se kur do të regulot rruga ofër kuvendit komunal Gjakovës, rruga Ferhat Binishi. Qëmë Diamant Zhubi, kryetarit komunës ja kësha dediku një pytje, unë si i ri që jëmë, pasi të kryi fakultetin, a kome mujtë mu punësu diku, apo kome bredh rrugave si gjënë tjerë që pëbredhin, Sirinia. Disa prej këtëre pytjeve imi përgjegj, po shkojmë të lagja Prekocit, kur dhe ndërtohet rruga lagjën Prekocit? Aty janë vetëm dikun 7 rrugë, që 5 janë reguluar, edhe 2 presin, dhe dikun fund gushtit tërë projekti me ndryqim me trotuare do të përfundoj. Shtrati Lumës Krena, kur do të përfundoj? Ju e dini që tendere është palur në Ministrit e Ambientit, po ashtu unë do të përfitoj edhe nga Komisioni Evropian një shumë bukur të madhët paras, që do të përfundon kë Lumi Krena. Dhe uj në lagjën Nana Terez, rrugën Nana Terez? Unë mendoj që ne kemi ndërhyër, dhe ka shumë kapacitetën, ma shumë unë e dije nga kuvendi komunal, që nuk ka pas sasit mjaftushme, pas në dërhyrjës e Radonicit, do thot tani ka visë sasit, por që prap do të vazhdoj aj intenzitet me ndrimin e gypav të asbestit dhe me ngritin e kapacitetet. Dhe rruga Fare Dinushi ofër kuvendit komunal? Ajo është punë duke që ajo është kryne, janë disa grobza që vetëm janë të renovuar. E këto grobza kur do të kryen? Janë të ardhë nga dale tërë qyteti ku ka grobza. Dhe i fund mandatit? Jo, këto janë të kryme. Të kryme. Ka që kishim ko, ju falenderoj shumë qytetar, opozitar që erdhët edhe mërët pjesë në debat dhe gjithë tjerve, deri në komunën Arshme, ju këshalu gjithë juve, që të nashkruni në kallzo.com për nepotizm, familiarizm, parregullsi, po edhe nëse keni lavdata për kryetarë tjerë të komunave, du të shkojmë në gjithë komunë, tuajen dhe gjithë pytjet i qënin në kallzo.com, sepse drejt për drejt i marim për atyr i botojmë edhe ja parashtrojmë kryetarit të komunës. Deri në komunë Arshme, natën e mirë prej Gjakovës.